Media ndërkombëtare sot e kanë pasur vëmendje në deklaratat që kanë pasur kryetarë të shumë shteteve, si nga Rusia, si nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, NATO po ashtu, në raportimet që janë bërë drejt për drejt nga Ukraina për të parësirë situata në teren, ka informacione të cilat flasin për një tërheqje të Rusisë dhe deklarata zyrtare, por ndërkohë ka edhe frikë akoma, sigurisht që ka frikë. NATO është shprehur skeptike në lidhje me situatën aty, ndërsa Ukraina thotë do të presim e do të shojmë ose beso dhe kontrolo. Mediat ndërkombëtare këto i kanë qenë titujt që në një farë mënyrë kanë qarkulluar gjatë paradites së sotme. Organizata Atlantiku të Veriut ka pasur një qëndrim që e pat pak përpara. Reuters thotë se Rusia po tërheq disa trupa. Russia Today thotë Rusia po tërhiqet ushtarakisht. BBC-a po ashtu nuk ka shenja për deslokimin e trupave ruse në teren që do të thotë situata vazhdon akoma të mbetet e paqartë. Ka një konferencë për shtyp që po jepet ndërkohë në Twitterin e të dy krerëve të shteteve, si Scholzit nga Gjermania dhe Putinit nga Rusia, një konferencë përbashkët për shtyp, por gjithsesi është akoma një situatë që ne do të kemi mundësi ta analizojmë. Përfshi këtu edhe disa zhvillime të tjera që kanë të bëjnë me politikën e jashtme shqiptare. Kryeministri shqiptar Edi Rama ndodhet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sot ai ka parashikuar që do të ketë një takim rreth orës 19 me orën shqiptare, rreth orës 13:00 me orën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës apo të Washingtonit me sekretarin e Departamentit Amerikan të Shtetit Antony Blinken. Çfarë pritet të diskutohet atje dhe çfarë të rejash do të sjellë Rama nga ky takim i këtij niveli në Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Ne do ta diskutojmë edhe këtë çështje pas pak. Ndërkohë vëmendja tani do të vi menjëherë për operacionin që është zhvilluar 24 orët e fundit në shtetin belg. Flitet për 30 shqiptar të arrestuar, një operacion të gjerë që është organizuar nga policia belge, përfshi këtu dhe të tjera agjensi të inteligjencës në lidhje me trafikun ndërkombëtar të drogës. Sokol Bregu, gazetari kronikës nga Vision Plus, vjen me njëherë me mua për të analizuar pikërisht këtë zhvillim. E nisi me këtë zhvillim, më pas do t'i marim zhvillimet e tjera me ratë. E pritshme, Koli, herën e fundit kemi folur pikërisht për shqiptarët në trafikun ndërkombëtar të drogës, për nivellet që ata kanë arritur. Dhe ishte, herë e fundit ishte një shumë interesante, ju kishit sjell një histori të një djali trafikanti i cili fliste nga detajet për Ekuadorin. Një vend i vështirë. Për mua është e pritshme. Për mua është e pritshme çdo ditë arrestohen shqiptar. Përderisa ne prekim historinë e tyre, çdo ditë jetojmë me ëndrrën e të rinjve të cilët duan një pasurim të shpejtë, duan një largim nga Shqipëria dhe gjithë largimi lidhet me trafikun e drogës, do të thotë që në çdo moment mund të presim arrestimet të tyre. Ajo që më shqetëson është numri i lartë që janë përfshirë dhe që sot janë në burgje. Shiko, çfarë fakti? A mund të themi ne sot në lidhje me operacionin e sotëm? Do të kemi një lidhje pak më vonë me një tjetër gazetar nga Belgjika, është Albi Xhunga, do të na japi aq detaje sa ka mundësi të na japi në orët e para të këtij operacioni për masat e tij. Atë shqetëson fakti që shqiptarët po që kanë shumë të rëndësishëm në trafikun ndërkombëtar të drogës, sidomos në Europë. Jo të rëndësishëm, po të shumtë. Domethënë ti mendon që janë të shumtë? Nuk janë ata krerët e trafikut. Jo, nuk janë ata, po janë të shumtë. Dhe kjo është shumë shqetësuese. Nuk është shqetësuese vetëm në Bashkimin Evropian ku ata operojnë, por është shqetësuese edhe në Shqipëri. 890 persona kemi arrestuar ne vetëm në Shqipëri në 6 muajt e fundit. Për çfarë? Për drogë. Për drogë. Për kryesisht kanabis. Çfarë rëndësi e ka? Ata janë futur, fillon me kanabis, nesër mund të përfundosh në kokainë. Fillon historin si një trafikant i vogël në Shqipëri, duke shitur poshtë një pallati, duke shitur në qytetin tënd, dhe pastaj zgjerohet dhe trafiku të përfshin vetë. Por 890 persona në 6 muajt e fundit në këtë vend, vetëm për drogë, do të thotë se këtu e kemi çuar. Kontingjent që nesër do të merren me trafikun në nivele të tjera, thua. Dalin nga burgu, në mos në Shqipëri, në Europë. Po, Europa do t'i presi sepse këtu nuk do ta bëjnë më atë. Të arrestosh në Shqipëri, fitimet janë pakta. Ato lekë ti ka marrë avokati, ca prokurori, ca gjykatësi, pa hyrë,
në sistemin e drejtësisë nëse ka apo jo korrupsion. Unë mendoj që të gjithë këta janë një kontingent. Nuk mundemi ne të rehabilitojmë dikënt në burg. Vetë burgjet shqiptare nuk e kanë këtë sistem. Por kundrazi, domethënë mbas ata e agravojnë situatën. Shkojnë në nivele të tjera, marrin absolutisht në nivele të tjera, sepse ne kanë pamjet e operacionit. Edhe ndarjen në sistemin e burgjeve nuk e kemi ta tillë sa ti vëmë në grup mosha, ti vendosim në krime të rënda dhe krime tepër të lehta. Ne i grupojmë të gjithë, sepse ne edhe për 30 gram hashash, edhe për 300 kg kokainë të dënojmë njësoj. Nëse ti nuk ke lëvizur jashtë Shqipërisë. Do të thënë ne prodhojmë trafikant droge. Ne prodhojmë. Edhe shifrat i kemi këtu. Po, nga këtu nisë. Do të thënë nga këtu ne mund të kuptojmë dhe shifrat e larta të numrit personave që arrestojnë në një operacion si ky. Sipas një statistike të fundit të Bashkimit Evropian, ndjes nëse mund të jem i pasak, sepse kjo shifër është e para 6 muajve, nuk është e planishme, krijoj një perceptim. Shqiptarët në Bashkimin Evropian janë më shumë se 5200 të burgosur. 5200 burgosur. Kryesisht, domethënë për trafiqet palishme, për shiktu trafikun e drogës. Shumica, domethënë 80% janë trafik droge. Shumë pak kemi ne për vjedhje dhe i pjesë të vogël për krimet e tjera, të cilat lidhen me vrasjen apo diçka tjetër. Por mos haro te kjo 5200 nuk janë të përfshirë numrin e madh që ne kemi në Britaninë e Madhe. Dhe në Britaninë e Madhe ne nuk kemi shqetësues për korridorin e drogës. Ne jemi për numrin e madh të burgosurve. Dhe ata kanë një shifër shumë të lartë të mbaturit të burgosurit në vit. Dhe i ruajnë, media godet shumë trafikun e shqiptarëve sepse nuk do që të paguaj me taksat e britanikëve të mbaj një test të mirë në burgjet britanike të huaj. Dhe shqiptarët i ka vënë në qendrën e saj. Shiko, kemi dëgjuar të flitet shumë për Belgjikën, për shqiptarët në Belgjikë që merren me trafikun e drogës. Po kuptojmë që ka lëvizur qendra ose epiqendra e vendosjes së tyre nga Italia, tani kemi disa vende europiane, nga Spanja në Belgjikë. Shiko, shqiptarët do shkojnë. Çfarë lëvizi? Shqiptarët do shkojnë atje ku ka mundësi. Dhe çdo gjë e lëvizi janë të verpa. Sot të gjithë, jo vetëm shqiptarët, por janë drejtuar të gjithë Belgjikës për një arsye. Porti i Anversës konsiderohet një ndër portet kryesore të sjelljes së kokainës. Dikur të gjithë ne dhe kur ishim të vegjël që nuk e dinim ç'ishte droga, çdo gjë lidhni me Amsterdamin, çdo gjë. Doan, kjo ishte në fakt tani është çdo gjë është në Anverp. A është bërë probleme edhe për shtetin belgjik, i cili vazhdon të hedhë para pafund për të rritur rrogat e doganierëve atje, për të vënë sisteme më ndryshe. Për të vënë nivelin e korrupsionit, thua, pse ndoshta edhe aty ka një nivel të lartë korrupsioni. Nga viti i kaluar në 2021-in u gjet një shifër e frikshme me 30 deri në 40 herë më shumë qarkullim droge. Dhe absolutisht këtë nuk e bën belgët, sepse aty janë. Unë kam parë rastisht se cilat ishin mafiat kryesore në Belgjikë. Edhe në erën diteshim midis 15 ose 16 etnive kryesore të trafikut të drogës në Belgjikë. Dhe jam abitur që aty gjeje trafikante edhe nga kepi i gjelbër, që nuk e dija që ekzistonte, domethënë që mund të kishin ata trafik. Dhe ishin shumë të rëndësishëm në Belgjikë trafikantët e kepit të gjelbër. Nuk e di historinë se si mund të lidhet Belgjika, po kam përshtypjen mos ka pasur ndonjëherë. Shkoj të japim disa detaje të tjera për operacionin, të cilat janë zyrtare. Është Europoli i cili ka sqaruar sot detajet e këtij operacioni nga Amerika Latine në Europë. Europoli ka deklaruar se si u godit grupi më i madh shqiptarës i trafikimit të kokainës. Është Agjencia Europiane që ka zhvilluar një operacion të përbashkët kundër trafiqeve të drogës, ku janë arrestuar 45 persona, thot Europoli, zyrtarisht, dhe nga këta pjesa më e madhe janë shqiptarë. Sigurisht që nuk flitet për identitete apo për një numër të saktë, sepse me sa duket belgët, sidomos autoritetet, prokuroria, policia janë shumë diskret për publikimin e detajeve të këtyre operacioneve. Ndoshta është një operacion që mund të vazhdojë akoma dhe që nuk ka mbaruar këtu, po këto janë detajet me të cilat ne mund ta vazhdojmë bisedën. 45 persona, pjesa më e madhe shqiptar. Operacioni është një nga goditjet më të mëdha që u bën organizatave kriminale shqiptare në trafikun e kokainës. Është zhvilluar kryesisht ky operacion në Spanjë, në Belgjikë dhe vlerësohet jetë në kuadër të operacioneve të gjera kundër importit të sasive të mëdha të drogës nga Amerika Latine. E kuptojmë do
dot rrugën nëpërmjet detajeve që Europoli ka dhënë për këtë operacion? Ajo do vi, po cili është shqetësimi i Europolit dhe pse ka kryer këtë operacion? Pse i ka dhënë kaq shumë rëndësi? Nëse ka ndonjë problem me shqiptarët, nëse ka ndonjë arsye pse të gjitha organet ligjzbatuese europiane të Bashkimit Evropian e kanë vëmendjen te shqiptarët, është vetëm mënyra se si ata funksionojnë. Jo rëndësia që ata kanë në treg. Megjithatë, kam përshtypjen që ky operacion nuk do të thotë që e kanë vënë vëmendjen te shqiptarët. Jo, e kanë vënë për një punësi. Janë arrestuar 45 veta, pjesa më e madhe janë shqiptarë. Janë shqiptarë. Pjesa tjetër janë nga Europa Lindore. Pa. Por cila është shqetëson? E shqetëson mënyra se si po funksionojnë sot shqiptarët. Duan sa më shumë ta kthejnë krimin e tyre në një krim nacional. Çto thotë? Që zakonisht organizatat në gjithë botën janë të përfshira me etnitete të ndryshme. Shqiptarët duke i besuar gjithmonë e më shumë vetëm njëri tjetrit, për shkak se marrin besën, për shkak se çdo njeri që mund të dekonspiroj trafikun, mundet që të bie prej e hakmarrjes në Shqipëri, janë një grup i madh gjatë gjithë kohës, ata çdo gjë në para dhe në trafik janë bashkë. Pra do të thotë, një shqiptar e zëm në Ekuador e sjell për në portin e Anversës, aty e pret një shqiptar tjetër, ai ia shpërndan grupeve të tjera shqiptare dhe këta shqiptarët e shesin me pakic në Belgjikë. Kështu si ma shpjegove ti, shqiptarët kontrollokan jo, që nga burimi deri në nivelin më të vogël të shpërndarjes. Këto, janë gjigante në gjithë hallkat. Ky është problemi. Ata kanë filluar të krijojnë celulat të vetme të tyre duke i kthyer në celula droge etnike. Të vogla apo të konsiderueshme? Të vogla po. Ky është shqetësimi më i madh. Se sa trafiku më i madh. Pse? Sepse në këtë mënyrë kur nuk do ketë një informacion policia, sepse nuk e përçan dot organizatën. Kur janë me etnitete të ndryshme, mund ta përçash shumë kollaj dhe ti mund të marrësh informacion. Ke shumë njerëz brenda organizatës. Ky është problemi i pse shqiptarët sot janë një problem i madh për të gjitha organet ligjzbatuese. Ata nuk fusin askënd tjetër dhe çfarë bëhet në këtë mënyrë, nëse ata do ta lejojnë që kjo të zgjerohet. Ata s'mund të kenë informacion asnjëherë çfarë bëhet brenda organizatës. Ka dhe një detaj tjetër nga Europoli, një dhënë zyrtare nga Europoli. Flitet për një nivel të lartë të trafikut të drograve. Madje një nivel i lartë i trafikantëve që deri diku kanë filluar të ndërtojnë edhe biznese në vende të ndryshme të Europës për të pastruar parat e palishme të trafikut të drogës. Që do thotë, flasim për një operacion që na tregon që duke na treguar që pjesa më e madhe të arrestuarve janë shqiptar, shqiptarët janë në nivelin e lartë të hierarkisë së trafikut të drogës. Dhe duke qenë se është i shpërndarë në shumë shtete, madje deri në Dubai, ne kemi dëgjuar edhe her pasere emra të lidhur në kërkime të tjerë etj, që kanë ndërtuar biznese, ata tashmë po i pastrojnë paratë e drogës. Nuk janë më vetëm tek niveli trafikimit. Është pak e vështirë ti pastrosh paratë. Domethënë, sepse ka një perceptim sigur edhe në Shqipëri pastrohen para. Jo. Në Shqipëri janë Dubai, Meksik, Kolumbi. Domethënë këto janë lëvizjet që kanë bërë. Në Shqipëri kudo parat shtohen, nuk pastrohen. Trafikantët e drogës kudo punojnë për të ardhur nesër për të futur në një tender punësh publike. Dhe flasim për paraja e madhe, paraja e madhe. Po këta që pastrojnë me biznese në Dubai, nuk kanë më nevojë të pastrojnë në Shqipëri. Nuk mundet ai të pastrojë. Ai shpenzon në Dubai. Dhe ai nuk talshon kur atë person edhe për një arsye tjetër. Ai e mban atje të ndaluar 40 ditë. 40 ditë është koha në cilën ligjore në cilën ai mund ta mbajë. Pse ne jemi një vend i vogël dhe kemi vetëm 4 shtete me ekstradim. Ne nuk kemi me Greqinë. Po thua për të ekstraduar në Shqipëri. Po pse duhet të ekstradojmë ne këta në Shqipëri? Në momentin që i kërkojmë për një vepër penale, nuk munden dhe ata shpenzojnë në Dubai. Shpenzojnë dhe kurkund qoftë edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, qoftë edhe në Britaninë e Madhe dhe kudo në vendet e zhvilluara të Bashkimit Evropian. Një trafikant droge i cili është dhe i ekspozuar ndaj policisë. Nëse parat i shpenzon në atë vend, as nuk ka ndonjë problem, sepse ata e mendojnë gjithmonë dikush do ta bëj këtë punë. Në momentin që ti je i dhunshëm, bie në pranga të policisë. Në momentin që ti zhvendos para drejt Shqipërisë, atëre bie sërish policisë.
droga do shitet, dikush do ta bëj. Nuk ka rëndësi nëse ne kuptojmë që çështja është ku shkojnë para. Është qartë. Po ne kuptojmë nëpërmjet këtij operacioni që shtetet europiane janë të shqetësuara, përfshi Belgjikën, përfshi shtetet e tjera që sigurisht kanë bashkëpunuar për rritjen e nivelit të trafikut. Rritjen... Po Shqipëria duhet të jetë e shqetësuar për rritjen e nivelit të trafikut ku ka pjesëmarrje shumë të madhe dhe shumë të rëndësishme Shqipëria të shqiptarëve. Duhet të jetë e shqetësuar jo për rritjen se po futet në linjën e... Qëfar impakti kanë tek ne, ja, ta trafikantë? Shpresa, çdo lloj operacioni i tillë, i ngre shpresën dhe çdo kthim i atyre që nuk bie në burg dhe vjen në Shqipëri, i ngre shpresën çdo të riu shqiptar. Përveç kësaj, nesër, a ka rrezik që këta njerëz të jenë nesër... dhe unë. Ja, kjo është koncepti, kjo është shkatrimi që po i bën shoqërisë e gjitha kjo. Nuk është çështja e atyre 30. Janë shumë para. 30 janë kapur në një operacion. Po, masa nuk operacion janë shumë para për Belgjikën apo që fiton, por në Shqipëri, në një Shqipëri të varfër, në një Shqipëri me probleme ekonomike, në një Shqipëri ku ndihet edhe rritja e vogël e karburanteve, në një Shqipëri ku ndihet edhe 20 lekë të vjetra e çmimit të rritjes së një orizi të një produkti të shportës, atëherë kemi njerëz të pakënaqur të cilët në çdo moment mund të futen në këtë pjesë. Kam edhe një pyetje tjetër. Trafikantët dhe bosët janë gjithmonë paratë duke... tyre vinë në Shqipëri apo një pjesë e vogël. Me që sipas Europolit dhe sipas detajeve të këtij operacioni ku ka marrë pjesë edhe FBI-a, o ka qenë po themi bashkëpunëtore, pjesa më e madhe e bizneseve të tyre janë në Europë dhe në Dubai. Unë nuk mendoj që janë kaq të hapura bizneset e tyre. Unë mendoj që çdo para e pistë i drejtohet Shqipërisë, me Toyota Yaris apo pa Toyota Yaris, kjo çfarë rëndësi e ka, mund vinë në një formë tjetër. Unë mendoj që pjesa më e madhe e tyre është shfrytzuar për të fituar tendera me fondet publike në Shqipëri. Dhe mënyra se si e shohun dhe aq informacion sa kanë se sa fitohet. Ato paligjshme kanë shtrëmbëruar sistemin administratës këtu duke rritur nivelin e korrupsionit. Absolutisht, absolutisht. Ato, çdo njeri i cili merret me këtë punë, do të fitoj aq para sa të filloj dhe të hyjë në tender, të filloj mënyrën për të futur në Shqipëri. E kam dëgjuar shpesh historinë e Dubajit. Do ta besoj kur një prej hoteleve me 5 yje. Si e ke dëgjuar historinë e Dubajit? Do të thënë cilat janë versionet që ke dëgjuar për Dubajin? Po, kam është dëgjuar... i ngjashëm me këtë raportin e fundit që ka nxjerrë Europoli pas këtij operacioni? Shiko, në momentin që ne kuptojmë që njëri prej tyre ka bler 3 apartamente në Dubaj, ne e quajmë biznes i madh. Sepse ato 3 apartamente edhe Europoli e quan biznes. Po, edhe nuk e di i madh i mesëm apo i vogël, po biznes i rëndësishëm. 3 apartamente në Dubaj, po 3 apartamente në Dubaj mund të jenë edhe sa 3 apartamente në blok në Tiranë. Afërsisht. Atëre, cili është ndryshimi sepse i kemi ngel për të zhvendosur vëmendjen nga Shqipëria, çdo gjë ja kemi çuar Dubajt. Po ja marrim Dubajin sikur shqiptarët atje janë vendosur, nuk ka çdo ditë nuk ka nusreti, se po të kishte shqiptar do t'i nxirrte në Facebook-un e vet. Bota është online sot. Ne kuptojmë çfarë kanë shqiptarët në Dubaj. Nuk kanë asnjë nga bilet. Hiperbolizojnë ne thua. Po ne shtojmë, jo më net, ne na duken shumë. Ne na duken shumë sepse të kesh apartament në Dubaj. Do të thënë, edhe në konceptin ton, kur thua ku ishe për pushime në Dubaj, por ka në Dubaj mund të shkosh edhe me 1000 euro. Edhe me 1000 euro. Tani, ky është koncepti i më thuaj, cila është biznesi, a bleve një shtëpi në Dubaj? Po, dhe unë e besoj, sepse një trafikant droge mund të blej një shtëpi në Dubaj, po mund të blej dhe në Manhattan, në katin e 200 atje në një gradaçel. Por kjo nuk e bën atë biznesmenin më të madh dhe shqetësimin më të madh të Amerikës. Të vetëm ti vazhdon të jesh skeptik për masat që kanë nivelin e shqiptarëve. Unë jam i shqetësuar në trafikun drogës. Unë jam i shqetësuar për masat që të gjitha këto para shkatrojnë historinë e tenderave publik në Shqipëri, për këtë jam shumë i shqetësuar. Dhe janë frymzim për brezin e ri që të jetë kontingent për trafikantë nesër. Unë di mënyrën se si vinë ata. Ata nuk vinë asnjëherë me një ide që në këtë tenderin publik kur të futen të krijojnë një kompani të vogël, të punësojnë njerëz. Jo, ata vinë me letra, thjesht vetëm me letra, pas gjë në xhep. Vinë me ca para,
korruptojnë dikën, marrin këtë tenderin, marrin një leje ndërtimi, ndërtojnë një kompleks pallatesh, dhe gjejnë një nën kontraktor që t'ja u bëj këtë punën. Dhe kjo është shqetësimi, dhe nesër, ai të vjen si një biznesmen i madh, ai të vjen se jo edhe si një pronar televizioni, ai të vjen edhe si një ministër, sepse si një kafajsues si popullit në parlament. Shiko, nuk është, domethënë, filmat janë, filmat sidomos të Hollywood, nuk e di. E mban mend kumbarin? Nuk besoj që ka njerëz që nuk e mban mend kumbarin. Çfarë kërkonte? Se dhe po të mos e mbash mend, çfarë donte të bënte? Disa herë me po të njëjtën kërkesë. Çfarë donte të bënte? I ati midis 3 djemve të tij. Të voglin e çoi në luftën e dytë botërore. Të ishte veteran i luftës, si thjesht vetëm atë ta bënte të lishëm. Donde ta bënte senator, pra, njeriu më i madh, ky ishte koncepti që i solli botës. Njeriu më i madh i krimit në Amerikë, djalin e vogël donde ta bënte senator, që i gjithë pasuria dhe i gjithë perandoria e tij të ishte e lishme dhe nuk pranonte që ai të futej në asnjë nga traficet e familjes. E mbante larg, e çoi në luftë, i cili mund të shkolloj, ai mund vritej, po e erdhi vetëm me këtë ide. Cila është? Kjo është një kumbar i vogël në koncept. Jo se ata morën idenë e kumbarit, po kjo është bota, e kishte sjell ai si mënyrë se si trafiku i drogës do na sillte në këtë pikë. Vjen në mos ai i biri i tij, i cili vjen i shkolluar me paratë që babai ka fituar në një trafik droge dhe nesër vjen dhe kërkon një mandat për të përfaqësuar popullin në parlament. Dhe pas ka më pas ai është një ndër 140 ligjvënës. A ka kjo një gjë të keqe? Për mua nuk ka gjë të keqe se ai nuk është futur në krim. Problemi i madh është që në një familje pa moral, në një familje ku ka fituar para të gjitha nga droga, nuk mund të vijë dhe të bëj ligjet e vendit tim dhe moralin e njerëzit i rritur në këtë teren. Do të lidhem me Albi Xhungën, është gazetar nga Belgjika, për të më dhënë më shumë detaje rreth këtij operacioni. Albi, përshëndetje. Mirë se erdhe në sot në Euronews. Përshëndetje, faleminderit për ftesë. Atëherë ne në një farë mënyrë kemi zbërthyer pak problematikën që na sjell edhe një herë në vëmendje ky operacion i fundit në lidhje me Shqipërinë apo me shqiptarët në trafikun e drogës në Europë dhe në nivele ndërkombëtare. Çfarë të rejash flitet aty të jenë të rëndësishme sa i përket shqiptarëve në këtë operacion? Atëherë, sipas raportimit të autoriteteve belge dhe mediave belge, ky është një operacion në vazhdim e operacioneve, janë disa të tilla që janë ndërmarrë ndaj mafias shqiptare. Do me thënë, operacionet kanë qënë të dedikuara për mafian shqiptare, nuk kanë qënë operacione kundër trafiku të drogës dhe rastësisht kanë kapur një numër të madh shqiptarësh? Nuk është. Në fokusin e policisë belge kanë qenë veçanërisht grupet shqiptare. Në fokusin e policisë belge ka qenë trafiku i drogës, sepse situata sot në Belgjikë është një situatë e rënduar për sa i përket të krimit të organizuar dhe bandave të organizuara të trafikut ndërkombëtar të kokainës. Do kemi me për këtë pak më pas. Por policia fal një dekriptimi që është bërë telefonave Sky në vitin e kaluar, ku janë deshifruar pothuaj 1 miliard mesazhe. Dhe kemi të bëjmë me 2400 persona të dyshuar të përfshirë në veprimtari të rëndësishme kriminale. Këtu nuk po flasim për shqiptarë, po flasim për total. Atëherë, kjo i ka lejuar policisë autoriteteve belge që të kenë akses dhe informacion të dorës së parë brenda bandave kriminale, sepse duhet ta kemi parasysh se këto telefona të kriptuar konsideroheshin telefona të sigurt. Madje duhet cituar një prokuror belgë. Ata flisnin lirshëm, sa duket. Ata flisnin lirshëm dhe ai e interpretonte këtë sikur të ishte në tavolinë me kriminalët.
Tani, policia belge ka deshifruar shumë, imaginoni ka 700 hetues që po merre me këtë punë akoma, dhe kjo ka filluar që vitin e galuar, verën e vitit kaluar, dhe më thënë jemi disa muaj më pas, dhe akoma ka mesazhe pa fund për të deshifruar. Dhe kjo ka sjell aksione që kanë goditur mafian shqiptare. Do me thënë janë disa të tila, të paktën 4, që nga vera e kaluar deri ke këtij fundit që ka ndodhur sot. Ky është më i madhi. Ky i sotmi është më i madhi i këtyre të fundit, po themi. Ja. Jo. Ja, nuk është ky sotmi i madhi. Jam lini t'ju shpjegoj. Atëherë goditja e bandave shqiptare ka nisur me një aksion të policisë belge në Liezhë dhe rrethinat e tij në verën e vitit 2021. Pastaj kemi një aksion gigant, ky është më i madhi, i ndërmarrë nga policia federale e Brukselit në tetorin e vitit kaluar. Këtu tani shifrat janë vërtet impresionuese. Flasim për një angazhim të 1100 forcave policore. Dhe me thëmë, ky është operacioni më i madh i zhvilluar ndonjëherë në Belgjikë. Janë kontroluar 114 shtëpi dhe ambiente, janë arrestuar 64 persona, dhe gjithë kjo ka ndodhur në të njëjtën kohë, dhe mediat belge dhe autoritetet belge, madje prokurorët dolën edhe folën për mediat në atë kohë, dhe thanë që këtu është goditur krimi i organizuar shqiptar. Atëherë, sasite drogës, të parave dhe të mjeteve tjera që shërbenin për trafikun ndërkombëtar të drogës të sekuestruara për gjatë këti operacioni janë impresionuese. Unë do të quaja jo vetëm operacionin më të madhë ndër këto operacionet e fundit, por ky është në vlerësimin tim goditja më e madhe që është bërë krimit organizuar shqiptar ndonjëherë. Për çfarë shifra është flasin? Do të thënë sa persona, sa para? Do të thënë nëse ke detaje edhe nga çfarë kanë deklaruar prokurorët deri tani? Ato detaje kam unë, çfarë kanë deklaruar prokurorët deri tani. Se duhet kemi parasysh, në Belgjikë gjërat nuk funksionojnë si në Shqipëri, informacionit që rrjet. E pra ne po prisnim emrat sot. Po prisnim emrat e shqiptarëve sot. Emrat janë zero. Ja, shikoni. Kemi në operacionin e tetorit, në atë që unë e cilësova si më të madhin, kemi 64 të arrestuar. Natyrisht, ndoshta jo të gjithë janë shqiptarë, po autoritetet belge folën për goditje të mafjas shqiptare. Dhe ne sot nuk kemi akoma asë një emër të vetëm. Asë edhe një. Asë edhe një emër që nga tetori. Bashkë me këta të sotmi, sot flitet për sa shqiptarë të arestuar, si pas burimeve, sepse të paktën informacione zyrtare të Europori thonë 25 persona shumica shqiptarë, por nuk e dim saktësisht sa shqiptarë në operacionin e fundit. Të djeshëm, të sotëm. Në operacionin po është i mëngjesit sotëm, dhe është një operacion që është në vazhdim e këtyre operacioneve, dhe më thënë flitet për funksionimin e mafjas që është zbuluar falë degritimit telefonave Sky, dhe jemi në një operacion në sotë në mëngjes i koordinuar nga Europoli dhe i zhvilluar në disa vendet e Europës. Ka pasur rreth 30 arrestime këtu në Belgjikë dhe një 15 të tjera, 25 në total, por nuk kemi shifrën eksakte të shqiptarëve të kapur. Duhet kemi parasysh pastaj se janë dhe këto teknikalitetet që e vështirësojnë raportimin. Atëherë, unë për shembull personalisht jam shqiptar me nështetësi belge. Unë për policinë belge jam belg. Do me thënë nuk e dija me kuptoni këtë, është e vështirë ta përcaktosh. Atëherë, rrisia operacion të sotëm është se përveç trafikut ndërkombëtar të drogës që bëhet nga aja KSH-ja, do të thotë nga burimi në vendet e Amerikës Latine, sjellja këtu në portin e Anversit, përpunimi në laborator këtu në Belgjikë dhe shpërndarja në vendet tjera të Europës, sot kemi të bëjmë edhe me trafik armash. Megjithatë, informacionet janë të limituara, do të thonë ne nuk kemi burimin dhe nuk kemi destinacionin. Do me thëmë, burimin nga merën këto armë dhe destinacionin
ku këto armë shkojnë. E kuptoj. Megjithatë, Albi, kemi duke që vëmendja e autoriteteve ligzbatuese belge për shiktu prokurorin, ose më e rëndësishmja prokuroria, ka një vëmendje të shtuar me Shqipërinë. Kemi ditë që flasim për Toyota Yarisin, për mbritjen e prokurorëve belg në Shqipëri për t'i shkuar hetimeve deri në fund. Ka shumë dritije, shumë gjërat paqarta. Ndoshta edhe për ato që the pak përpara që ne jemi mësuar të kemi më shumë informacion, të gërmojmë më shumë informacion. Belgët janë shumë të rezervuar. Çfarë mund themi tjetër në lidhje me atë hetim që po zhvillohet paralelisht? Është lajmëruar për një ardhje tjetër të tyre në Tiranë, por nuk e dim objektin e vizitës së radhës që është planifikuar të prokurorëve belg. Si po ecën ai hetim dhe sa lidhje ka me gjithë këto operacione me shifra kolosale me pjesëmarrjen e shqiptarëve për cilat po flasim edhe sot? Atëherë, kjo është ndjekje e parave, sepse degritimi i telefonave Sky ka zbardhur për organet e drejtësisë belge të gjithë skenën, do të thotë si funksionon të trafiku që nga vendet e Amerikës Latine në Belgjikë për punimi në për laborator këtu në Belgjikë, do me thonë ai operacion për cilin ju thash që është më i madhi organizuar në njerë nga policia belge, aty u kapën dhe 6 laborator me kapacitet 1 ton kokain në javë, do me thonë laborator mund të përpunonin 1 ton kokain në javë, shifrat janë frikshme, janë kapur miliona euro, janë kapur sasi të konsiderueshme ari, janë kapur dhe mjete me cilat trafikantët funksiononin që janë impresionuese, deri ke dronët, deri minin në ndetset, dhe me thënë kështu raportua dhe unë nuk e kam parasysh të për çfarë bëhet fjalë, dhe me thënë kemi të bëjmë me një trafik të super organizuar dhe me trafik të madhë. Kishte mbritur deri në politikën belge këtë trafik? Se në Shqiptaren ka dritije gjithmonë që ka kohë që ka mbritur. Në politikën belgja kishte mbritur. Kolin, qofse ke ndonjë pyetje për Albin, mund t'ja bëjmë këtu. Nuk e kam, domethënë, foli për impresion, po nuk e kuptuam fiks shifrën e se me çfarë më mëntu. Prokuroria deli bën deklarata zyrtare, detajet dhe thot 1 ton kokainë në javë përpunoi në laborator. Është një shifër e rëndësishme. 1 ton kokainë në javë, po ta shuhi binte me 1 tonë në javë, domethënë i bie që je mosbesues. Po. Nuk i beson. Jo, nuk i besoj shifrave. Nuk i beson shifrave. Jo, historia. Albi, janë shumë në fakt, unë e kuptoj edhe pak pozicionin e tij. Të përpunosh 1 tonë në javë do të thotë ti ke prodhuar 3 tonë. Ku do i shesësh ato 3 tonë? Ku do i shesësh? Është e vërtetë, domethënë mesa duket shitja. Të lutem, ke prodhuar. Shitja vetë në gjithë globin. Ke prodhuar 12 tonë në muaj. Ke prodhuar, se nuk po e bëj dot llogarin tani 50, ke prodhuar 600 ton në aq ka nevojë gjithë bashkimi evropian. Po si 600 ton? Mesa duket i mbulokemi nevojat e bashkimit evropian. Do të thotë që italianët nuk shesin asnjë, ëh? Meksikanët jo. Britanikët jo. Si diskutohet dhe si bëhet kjo analizë atje? Domethënë kur përpunohet 1 ton, do të thotë përpunimi është 1/3. Ata nuk mund të shesin, sepse nuk është dhe e logjikshme të shesish ashtu si që vjen nga Amerika Latine kokainën. Dhe fitimi më i madh është përpunimi i saj. 1 kile shkon në 3, po të vinë në Shqipëri këtu bëhet dhe herë 4 dhe herë 5. Dhe kokaina që shitet në tregun shqiptar është e një cilësie të ullit. Nuk po flasim për atë që shitet në tregun shqiptar. Atje minimumi i mund që më do më thënë do shkoj 1/3, sepse nuk mund ta shesin aq të fortë siç vjen nga Amerika Latine. Ku shkon gjithë kjo drog? Ku shitet, domethënë? Kush e konsumon? Çfarë bëjnë të tjerë ndërkohë grupet e tjera kriminale të trafikut, nëse shqiptarët mbulojnë gjithë nevojat e tregut? Ne nuk i dim nevojat e tregut. Atëherë, unë po ju jap një shifër tjetër. Dhe për të përgjigjur skepticizmit që shprehu zotëria, atëherë çfarë unë po them duhet kemi parasysh që nuk është opinion. Shifra dhe fakte të raportuara nga autoritetet belge. Nuk është një opinioni imi. Këtu flasim për 6 laborator të kapur në muajin tetor, të cilët ekspertët belg thonë që janë në gjendje të përpunojnë deri 1 tonë. Kapacitetin, kapacitetin nuk ndërtohet kot. Domethënë ata nuk ndërtojnë laboratore me këtë kapacitet nëse s'kanë nevojë që ta përpunojnë këtë kapacitet. Po ju bënin 5 laboratore, ata s'kishin pse të ndërtonin edhe 6. E çfarë logjika? Albi, nëse ke, ju them që në vitin e kaluar në Belgjik janë kapur 90 ton kokainë e ardhur nga Amerika Latine. Dhe me gjithë të sasi që është impresionuese të kapur,
ne nuk kemi të gjuar për një munges në tregjet e Europës, do me thëmë kjo nuk ka shkaktuar munges. Albi, qëfar të reja shka për jetimet e Toyota Yaris-it? Nëse janë të reja zyrtare, konfidenciale, me burime, mënyra se si interpretohet aty, qoftë në media? Jo, atëherë, unë këtë njësë të thujë, do me thëmë për u kapë me mua dhe tjeder. I këthejemi prapa saj, pa problem. I këthejemi prapa saj. Cili është interesi i autoriteteve belge. Interesi autoriteteve belge është të gjëmojnë paran, të ndjekin ku shkojnë fondet e trafikimit, fondet e drogës, po flasin për shifrat të frikshme, dhe ato 3.4 milion euro janë e icebergut. Atëherë, kjo është arsyeja pse prokurorët belgë vinë në Tiranë. Vinë në Tiranë për të parë dhe për të verifikuar prona dhe asete të krimit të organizuar. Dhe në këtë kuadër kemi dhe hetimin për 3.4 milion euro të famshme në çështje Toyota. A shtën që do të vinë për sëri dhe që ky hetim, sigurisht që po vazhdon, po do të vazhdojt përshëndrohet edhe në Shqipëri. Ke ndonjë informacion? Jo, veçanërisht për hetimin nuk kam. E vetmja gjë që doja t'ju thoja është që unë kam kontaktuar autoritetet belge, jo për të pasur detajet e timit, se këto e dija që nuk do t'i merja, po së pagu për të sjaruar pozicionin e liderit të opozitës, sepse kjo çështje, do me thëmë, për Belgët mund tjetë një çështje e thjeshtë 3-4 milion eurove të krimit organizuar, po në Shqipëri, po ka në jetën politike. Kam pritur deri në nivellet më të larta të politikës. Ke ndonjë përgjigje për interesimin tënd, apo është ende herët? Në këtë pikë të hetimit mjam përgjigjur, ne nuk kemi komente. Por duhet kemi parasysh dhe me thënë se është pak për të qeshur interpretimi që bëhet në përmediat shqiptare i pozicionit të liderit opozitës në lidhje me çështjen e Toyota Auris. Atëherë, se ne i themi dhe Yaris ka ngelur kështu për shkak të deklaratave të liderit opozitës, por në fakt bëhet fjalë për një Toyota Auris, apo jo? Auris, pa tjetër. Atëherë, kjo çështje unë vëshoj që po përdoret kundra liderit të opozitës, aludimet janë të shumta, deri aludimet TV-t prokurorët belg erdhën në Tiranë pikrisht ditën që do të votojë zgjatja e vettingut për të bërë presion liderit të opozitës. Një që është fare e qartë këtu, që lideri i opozitës është personi që denoncoi këtë aferë. Dhe ne nuk mund të jemi të sigurt sot nëse ato para do të kapeshin, sikur të mos ishin denoncuar nga lideri i opozitës. Megjithatë, për sa kohë prokurorët belg kanë deklaruar zyrtarisht që nuk kemi komente në lidhje me këtë pikë kur përfshihet lideri i opozitës, çfarë do që bëjmë ne sot edhe në këtë drejtim është e njëjta gjë që në një farë s'po na pëlqen nga të tjerët. Po analizojmë sipas këndvështrimit ton. Askush nuk di asnjë detaj, kështu që na mbetet vetëm të presim dhe të komentojmë detajet e tjera në momentin që do të ketë të reja zyrtare nga prokuroria. Për sa i përket ditës, ne po komentojmë ato që dimë. Po, Albi. Lideri i opozitës e denoncoi këtë aferë. Kjo ne e dimë apo jo? Kjo është fakt. Absolutisht e dimë, por nuk dimë, domethënë, pse sot po merret në pyetje nga prokurorët belg? Dhe a ka bërë mirë që ka denoncuar apo po themi në një farë mënyre mund ta ketë dekonspiruar operacionin për të? Ka disa pikë pyetje që ngrihen në këtë rrethan. Natyrisht që ka bërë mirë që ka denoncuar, sepse ne dim që autoritetet shqiptare, kur bëhet fjalë për shumët më dhe parash, janë edhe në gjëndje të varrosin çështje. Në e këptaj. Qka nuk bëje mundur me denoncimin e liderit opozitës. Dhe ajo që unë po komentoja nuk ishte aludime mbi gjëra që ne nuk i dim. Unë po aludoja thjesht mbi diçka që ne e dim. Kjo çështje është denoncuar nga lideri opozitës, dhe është dritë shkurtësit me ndosh që a i ka denoncuar një çështje ku a i ka qënë veti për fshirë, dhe më të e qartë, e qartë. Mbetet për të parë, unë të falenderoj shumë për gjithë këto informacion, për fshije dhe atmosferën, analizën, detajet, shifrat që nësole nga Belgjika, pambarësisht se me Sokol Bregun e kam nisur bisedën që në fillim të programit sot në lidhje me këto operacion, po deri tani ishte skeptik, edhe tani që edhe shifrat vazhdojnë të jetë skeptik. Që më kam mbritur në studio dhe i ka dëgjuar gjithë detajet, pambarësisht se bashkë do të flasim për një çështje tjetër, për një luftë tjetër, se edhe kjo është një luftë në një farë forme. Për kapacitetin jam normale që jam skeptik për mënyrën, domethënë për shifrën e madhe, por edhe për sa i përket
se si erdhi atë ditë. Ajo është një ditë shumë e çuditshme në sepse duhet kemi parasysh që nëse prokuroria shqiptare nuk do t'ja vinte në dispozicion dëshminë e Bashës, belgët nuk mund vinë në Shqipëri dhe të thonë sot e dua unë, sepse nuk ka një çfarë të duk jo Po nuk mund duk në atë ditë që po jepej mund të kishte një ditë tjetër. Po pse çfarë ka dita? Duhet dishin gjë që Zoti Basha nuk është i detyruar t'i japë përgjigje belgëve. Si do t'i dhem përpjek. Atëherë, por, të duk shumë presion, shumë imponuese. Dhe në një letër porosi të dërguar prej tyre prokuroris son, dhe vjen pikërisht atë ditë, kjo më bën çudi. Të bën të mendosh çfarë, ose të bën të dyshosh për çfarë. Nuk e di nëse ata kanë një koment që ky mund të prishë jetimet në Unë nuk e kam menduar ndonjëherësh, të jemi mua pikpyetjet që janë ngritur në terren, nuk më ka pëlqyer informacionit. Nuk më ka pëlqyer vetëm dita, nuk më ka pëlqyer sepse nën atë që unë konceptoj ose mund të kem një informacion, atëherë kur ajo u dha ishte një nuk mund të goditej dhe vetëm me një lëvizje të liderit të opozitës mund të bëja i aksion. Në të kundërt, parat do kalonin dhe do shkonin atje ku. E qartë, e kuptoj, pak më shumë mendon një soj si, mendon një soj si Albi Gjunga. Por, kur u kalua vazhdimi i procesit të vettingut, u kalua vazhdimi i procesit, ku nuk u tha 5 gjëra, që ky proces kishte 2 probleme, kishte 5 probleme, jo te vota, nuk është çështja e votave. Janë dy çështje të ndryshme. Janë, kjo të lë të kjo ka lënë një shije të hidhur të gjithëve se si po atë ditë këtu het votën dhe këtu je duke ditur që Zoti Basha nuk është i detyruar atë ditë. Mund t'i thoshte javën tjetër. E qartë. Javën tjetër mund t'i thoshte nuk e detyron asnjë prokuror, jo prokurori huaj, një shtetas shqiptar, nuk e detyron dot kur t'i japi kur do prokurori huaj. Jo, është në e asaj kur ta përcaktoi në kohën e tij dhe në kur nuk është i dyshuar, kuptohet. Mund ta ridiskutojmë prapë. Kemi shumë pak informacion në lidhje me këtë. Falenderoj edhe një herë Albin, edhe Kolin sigurisht për gjithë analizën e këtij operacioni ose të këtij fenomeni që na sjell edhe një herë në vëmendje në mënyrë të përsëritur kohët e fundit. Ky operacion dhe të ngjashëm si ky, edhe ki durim të dëgjosh tani optikën e zotit Çeku në lidhje me konfliktin Rusi-Ukrainë, e luftës aty apo të rejat e 24 orëve të fundit, siç ai me durim dëgjoi deri tani analizën tonë për operacionin antidrog në Belgjikë.